Si që shini, jam mirë dhe nuk jam në spital në Berlin, po në zyrën time në Tiranë. Njerëz jemi, elbete larkë qofë për cilin do, po edhe mund smuremi, por nuk ishte fare ky rasti im këto ditë. Nga Facebooku, kryeministri Edi Rama qetëson mbështetësit e tij, ndërsa atyre që thanë të kundërtën i tregon vendin. Mua s'më mbetet tjetër veç se ti më shiroj ata që sa ju vonë të histori. Dhe duke qenë se ndryshe nga kafshët, për ta ka ligje, të cilat i kanë shkelur në mënyrë fragrante, do të kërkoj të përgjigje në gjyq dhe të paguaj për sa jesën që shqetësoj një dynja me njerës. Mungesën e tij të pazakontë në publik këtë ditë, kryeministri Rama e sqaron me takimet jo formale që i duhet të zhvillonte jashtë Shqipërisë për të folur mbi opozitën jashtë parlamentit. Në Berlin kanë kaluar dje pasi që ndrova 2 ditë në Paris dhe isha përhall, po kjo është vërtet. Po jo për shëndetin tim. Po për të takuar miq dhe partnerët e Shqipërisë. Për të shpjeguar me sa të mundesha arsyet e pamjeve të shëmtuara që kundërshtarët tan rrugë humbur. Me shfaqje dhe dëshpërimit të tyre eksportojnë në përbot nga ato pseudo-protestat e tyre. Për të kërkuar mbështetje për çeljen zyrtare të negociatave për antarësim dhe për të kuptuar më shumë për situatën e brendshme politike në vendet kyçe për vendimarrjen mbi negociatat me Shqipërinë. Ishte vizit jo zyrtare me ish president, ish kryeministra dhe biseda në Bundestag me përfaqësues të nderuar të partisë kryesore të koalicionit qeverisës, vazhdon shpjegimin kryeministri Rama. Mos bërja emra tyre në këtë rast është pjesë e etikës së një vizite jo formale, për takimin që shprehimisht i kam kërkuar vetë pa media, në kushte konfidencialiteti, për të pasur maksimumin e lirisë së shkëmbimit të pikpamjeve dhe të informacionë. Fatkeqësisht, shumë miq, këtu në Shqipëri po dhe jashtë, ma dhe ata me cilët më pas u takova dhe qeshëm me këtë historinë e sëmundjes dhe të spitalit në Berlin, u shqetsuan nga lajmi i atakut tim në zemër dhe nga tërë kjo sajes e kazanit të opozitës sonë rrugë humbur. Ndërkohë, socialistët janë të angazhuar me punë më të rëndësishme vënë duke kryetari i qeverisë, sipas të cilit, nga dita e shtunë, kjo forcë politike do të ndezë motorët zyrtarisht drejt zgjedhjeve të 30 qershorit. Ne jemi gati të bëjmë atë që duhet. Jo vetëm aty ku kemi drejtuar, dhe ku tani më rruga e ndryshimit është e hapur dhe e prekshme për gjithë, po dhe kudo ku duam të drejtojmë dhe ta hapim rrugën e ndryshimit, me një mandat për bashkit e shkreta që deri sot kanë mbetur peng i paftësisë proverbiale të kundërshtarëve tanë.